Detajet e reja janë bërë me dijen nga vrasja makabre 44 vjeçare Salma Qevani në fshatin Kusar të Elbasanit. Bëhet me dije se autori i Tefik Tashi ka qenë i dehur në momentin që godite me sëpat kunatën e tij. Konflikti mes dy kunetërve nisi fillimisht për shkak të viktimës, pasi ajo nuk e lejonte motrën e saj të shkonte te shtëpia ku banonte me bashkëshortin. Pikërisht ndryrja e saj në çështjen e tyre martësore nxiti debate të shumta mes autorit dhe viktimës. Mëngjesin e së mërkurës, ditën e ngjarjes së rënë, Tashi kishte marrë në telefon Qevanin, por kjo i fundit kishte refuzuar të përgjigjej. Të paktën kështu deklaroi motra e saj dhe bashkëshortja e Tefikut e Tleva. Përpara grupit hetimor, autori tha se kreu vrasjen për shkak se Alma e kishte ofenduar atë me fjalë të rënda, duke thënë kollovar dhe impotent. Ky fundit po mbahet ende në zhilin e paraburgimit në pritje të përfundimit të hetimeve dhe të masës së sigurisë. Ngjarja e rënë dyshënua mes ditën e së mërkurës në Kusar të Elbasanit, ku 58 vjeçari pas një konflikti goditi me sëpat kunatën e tij. Kjo i fundit u dërguar me urgjencë në spital, por nuk mundi të mbijetonte për pasojë ndërë jetë. Autori u arrestua disa minuta më pas, teksa u kap në flagrancë nga shërbimet e policisë Elbasane mes të rrugës me sëpat në dorë, ku më pas u shoqërua në komisariat. Ngjarja e rënë tronditin barzonë, ndërsa fëmijët thanë se dy motrat nuk dilnin shpesh nga shtëpia dhe se nuk kishin komunikim të vazhdueshëm me to.